Sot do të shohim disa nga klonët më të merrues. Një fis vampirësh kanibal dhe njerëz të tjerë që janë aq të frikshëm sa që do t'ju japin mangëthe. Këto janë 10 nga njerëzit më të frikshëm që ekzistojnë. Para se të fillojmë, do ju lutesha që t'i bëni subscribe këtij kanali dhe pastaj të klikoni në ikonën e zilës që të mos humbisni asnjë postim të ri. Ky është një nga klonët më të frikshëm që ekzistojnë. Është parë teksa shfaqet nëpër festa të ndryshme, jashtë shtëpive të disa njerëzve ose duke u endur rrugëve në publik. Ai përdor një mask të frikshme me vrima të zeza në zonën e syve, një parukë me flokë të bardhë dhe paliqeta të kuqe me pika të bardha. Ndonjëherë mban edhe doreza të zeza në duar. Duket vërtet kërcënues dhe as pak miqësor dhe duket sikur do t'i fusë në kurth fëmijët. Edhe pse mund t'ju duket e pabesueshme, ky klon i frikshëm pajtohej nga prindrit e disa fëmijëve për t'i trembur ato. I intervistuar nga një gazetar, ai u shpreh se shfaqej vërtet në shtëpitë e disa njerëzve ose në festat e disa fëmijëve për t'i tmerruar ato. E besoni dot që ka njerëz që e paguajnë këtë klon për ta bërë këtë? Ai kujton rastin e një mamaje që donte të tremte djalin e saj 12 vjeçar. Ajo pajtoi dhe pagoi këtë klon për të qëndruar dhe vështruar djalin me vëmendje nga një stacion autobusi pranë tij. Kur fëmija e pa klonin, filloi të qante i friksuar në mes të grupit të shokve. Kloni me rrudha në të vërtet është një 65 vjeçar, emri të cilit nuk dihet. Në vend që të dilte në pension dhe të pushonte, ai vendosi të blinte këtë mask online dhe të tremte fëmijët. Tashmë është bërë i njohur dhe disa prindër krijojnë dhe histori të frikshme me të se si u shkon fëmijëve natën në dhomë dhe i tremb. Këto janë disa nga njerëzit më të frikshëm në botë. Bëhet fjalë për një fis që jeton në Papua New Guinea. Ato janë të njohur për maskat e tyre prej balte ose argjile të dekoruara dhe me disa thumba. Ato lyen me bojë të bardhë, fusin kallama bambuje në gishta për t'i bërë të duken të gjatë dhe askush nuk e di se kur dhe pse kanë vendosur të duken kaq të frikshëm. Edhe vetë njerëzit e këtij fisi nuk e dinë se kur ka filluar realisht kjo traditë. Ato besojnë se ka ekzistuar që para qindra viteve në fakt. Në kulturën e këtij fisi, kur martohet një çift, të ftuarit veshin kostumin tradicional dhe bëjnë kërcimin tipik të këtyre trevave. Sipas gojdhënave, para disa qindra viteve, një nga të ftuarit në dasëm nuk e kishte kostumin, kështu që mori një thesë. I hapi dy vrima për syt, e leu më baltë dhe e veshi në vend të kostumit tradicional. Kur ai arriti në dasëm, të gjithë menduan se ishin fantazëm dhe vrapuan të friksuar. Kjo mendohet të jetë fillesa e kësaj tradite të çuditshme. Njerëzit e këtij fisi vazhduan ta vendosnin maskën prej balte për të trembur vizitorët ose njerëzit e fiseve të tjera edhe në ditët e sotme. Gjithsesi nuk dihet edhe për sa kohë këto fise do të rrinë të izoluara, sepse qytetërimi dhe moderniteti po afrohet gjithnjë më shumë. Një veteran i ushtrisë detare të Shteteve të Bashkuara kaloi vite të tëra duke u përpjekur me metoda të ndryshme t'i ngjante fizikisht një tigri. Ai njihej si njeriu mace, por emrin e vërtet e kishte Dennis Avner. Dennis ishte një nga njerëzit më të frikshëm që mund të kishit parë ndonjëherë. Ai kishte bërë rreth 13 modifikime dhe operacione në trup për ta kthyer veten në një mace. Madje arriti të vinte edhe një bisht që lëviste mekanikisht. Por operacionet dhe ndryshimet nuk u lanë me kaq. Ai ndau dhe tërhoqi për lart buzën e sipërme, i bëri veshët me cep dhe vuri implante silikoni në molza dhe ballë. Ai madje bëri edhe dhëmbët si spica të ngjashëm ato të maceve. Në trup bëri tatuazhe të mëdha me dizenjin e njollave që kanë tigrat në trup.
por fakti që duke i frikshëm nuk donte të thoshte se ishte vërtet i tillë. Ai u gjeti vdekur në shtëpinë e tij në Nevada në moshën 54 vjeçare. Miqët e tij thanë se ishte një njeri mrekullueshëm. Në rrethin shoqëror, ati i pëlqente të përdorte edhe nofkën, maçoku e ndacak. Ai e filloi rrugëtimin e transformimeve trupore kur një nga miqët e tij i tha të ndiqte rrugën e një tigri. Dennis në atë moment vendosi ta kthente veten në mace. Një nga miqët e tij më të ngushtë tha se Dennis ndjente një lidhje aq të ngushtë shpirtërore me këtë kafshë saqë vendosi të dukej edhe fizikisht i tillë. Ekziston një njeri në Karolinën e Jugut i cili nuk ka fytyrë. Nuk ka shumë kohë që ai ka bërë publike një histori diskriminimi. Kemi dëgjuar shumë për racizmin ose bullizmin, por është e tmerrshme të dëgjosh se një njeri është diskriminuar vetëm për faktin se ka qenë i shumtuar. Nuk ishte faji këtij burri në fakt, por nuk mund ta mohojmë se të qëndruarit pranë një njeriu që nuk ka një fytyrë është pak e çuditshme. Incidenti ndodhi në një dyqan në lagjen e këtij zotërie, Kirby Evans, i cili ishte 65 vjeç në atë kohë. Ai ndaloi në dyqan për të bler disa ushqime dhe pije. Kur ai ul për të ngrënë, menaxheri i dyqanit i tha se duhet të mbulonte fytyrën pasi po friksonte dhe largonte klientët. Në të kundërtën i duhej të largohej. Me siguri ju po pyesni se si filloi kjo histori dhe pse mbeti pa fytyrë ky njerëz. Kirby kishte bërë një operacion rreth moshës 50 vjeçare për të hequr një tumor që i kishte dalë në zonën e fytyrës. Për të mbijetuar, ati u desh të hiqte syrin e majt dhe hundën. Kjo e la të shpërfytyruar dhe me një pamje shumë të frikshme. Ai nuk kishte mundësi ekonomike për të rikonstruktuar fytyrën dhe lëkura pas operacionit i kishte ngelur shumë sensitive dhe nuk mund ta mbante fashë për ta mbuluar. Kirby nuk ishte një njeri i keq. Ai thjesht ishte një viktimë e një fatkeqësie. Dhe tani duhet të vuaj këto pasoja deri në fund të jetës së tij. Zombit janë parë kohët e fundit në Miami, Texas dhe New Jersey duke ngjallur frikën e një virusi ngjitës. Në Miami një burr lakuriç u kap duke ngrënë fytyrën e një burri tjetër. Në Texas, një nën u akuzua për vrasjen e foshnjës së saj të përsalindur dhe më pas ngrënjen e trupit të saj. Dhe një tjetër zombi në Maryland u kap duke vrarë një person dhe pastaj duke i ngrënë zemrën dhe një pjesë të trurit. Në New Jersey, dëshmitarët raportuan një burr që vepronte si një zombi i frikshëm. Ai goditi veten me thik 50 herë dhe më pas hodhi organet e trupit tek njerëzit. Le të kthehemi në Miami të një njeri i quajtur Rudy Eugene, i cili është përshkruar si një nga njerëzit më të frikshëm në botë. Ishte ora 2 mesdita një të shtunë, kur ai e kapi viktimën e tij pranë rrugës MacArthur, e zhveshi atë, e rrahu dhe pastaj praktikisht i hëngri fytyrën. Sipas banorëve të gjirit Tampa, Eugene ishte një njeri i pastre me një të kaluar plot probleme dhe jo një zombi vërtet. Ishte jeta e rrugës që e ktheu Eugene-in në një përbindësh të frikshëm. 15 minuta pas sulmit, policia mbërriti dhe e gjeti djalin me gojën plot me gjak, duke qëndruar sipër viktimës së tij gjysëm të vdekur. Ata u detyruan ta qellojnë për vdekje kur ai u përpoq të sulmonte edhe policët. Viktima pa fytyrë u dërgua në spital më një herë. Edhe nësa i do të shëroj plotësisht, fytyra e ti kishte marrë plak të pashuruara që do t'i ngelin shenjë gjatë gjithë jetës. Mendoni si njeriu i pastre ishte vërtet i çmendur apo qeveria po përpiqet të mbuloj një zombi të jetës reale. Ekziston një grua e njohur si vampire dhe nëse pyesni për të, me shumë mundësi do t'ju thonë se është gruaja më e frikshme në botë. Por pavarësisht nga pamja e saj, ajo në fakt është një person krejt normal me një histori personale shumë interesante që shpjegon pse duket si vampire. Emri saj është Maria Jose Cisterna dhe ajo ka rekordin e numrit më të madh të modifikimeve në trup. Ajo ka tatuazhe, implante silikoni dhe thumba nën lëkurë.
Trupi i saj është një vepër e madhe arti që mund të jetë shumë e pakëndshme për disa njerëz, por për të, pamja e saj si një vampir e çmendur që dëshiron të hajë njerëz e bën të ndihet e fuqizuar. Marias nuk i pëlqen të njihet si gruaja vampire, ajo në të vërtetë preferon të quhet gruaja jaguar. Ajo gjithashtu ka një punë krejtësisht të zakonshme si avokate. Sipas rekordeve botërore Guinness, ajo ka 96% të trupit të saj të mbuluara me tatuazhe. Maria ka bërë tatuazhin e parë në moshën 14 vjeç dhe vazhdoi të merrte një diplomë në drejtësinë penale në Meksik. Disa nga modifikimet e trupit të saj përfshin një gjutë të ndarë, tatuazh në sytë të saj për të qenë plotësisht të zinjë dhe implante dentare që e bëjnë atë të duket si një vampire. Ajo madhi është nënshtruar një procesi të gjatë të cilit ajo ka bërë shenjat të ndryshme në përtrup si pas dëshirës së saj me një dizajn të caktuar. Është një procesi ngjashëm me tatuajet, por pak më ekstrem. Ekziston edhe një statuje Marias në një nga muzet e Ripley ku janë reklamuar gjërat më të pabesueshme që ekzistojnë në botë. Ekziston një vajzë e vogël që duket si ujk. Emri i saj është Supatra Sasufen. Kur ishte vetëm 10 vjeç, ajo u quajt vajza më leshatore në botë. Jo një pseudonim shumë i këndshëm apo jo. Vajza ka lindur në Tajland dhe është prekur nga një sindrom e njohur si hipertrikoza. Kjo sindrom shkakton një sasi të pazakontë të rritjes së flokëve. Në rastin e kësaj vajze të re, e bëri atë të duket si një kafshë pazakontë leshatore. Sindroma bëri që qimet të rriten dhe në fytyrën e saj. Në pamje të parë, shumica njerëzve do të bërtisnin nga tmerri pasi ajo në të vërtetë duket si ujk. Qimet në fytyrë janë rritur aq sa flokët në kokë. Megjithse ishte një nga vajzat e vogla më të frikshme në botë, ajo në fakt kishte një jetë relativisht normale në shkollë, madje thoshte se nuk ndihej ndryshe nga askush tjetër dhe kishte shumë miq. Tani ka kaluar kohë dhe vajza më e frikshme në botë është rritur. Ajo tani është 20 vjeç dhe lajmi fundit që është dëgjuar ishte se do të martohej me një djalë të ri. Shokët e saj të shkollës e quanin Majmun. Ajo dikur tallej pamëshirë kurse tani po jeton një jetë krejtësisht normale. Natyrisht, përveç faktit që ajo ka një fytyrë të mbuluar plotësisht me qime të gjata si një lloj përbindshi. Joker është i vërtetë dhe ai është arrestuar në Virginia. Sipas New York Post, policia e Virginias kohë të fundit arrestoi një burrë të veshur si personazhi negativ në filmin e Batmanit. Megjithse për të qenë i sinqert, ai dukej edhe më i frikshëm se çdo Joker i portretizuar në një film të Hollywoodit. Ai u akuzua për veshjen e një maske të frikshme në publik pasi departamenti i policisë Winchester mori një telefonat në lidhje me një burr të veshur si Jokeri që vraponte me pelerinën veshur dhe tunte një shpatë. Policia arrestoi shpejt manjakun i cili rezultoi të ishte Jeremy Putman, 31 vjeç. Askush nuk e di pse vendosi të vishej si Jokeri dhe të terrorizonte lagjën, por nëse dëshironi të merrni pak vëmendje, patjetër që funksionoi. Ai u dënua me një gjop prej 2000 dollarësh dhe me një vit burgim me akuzën e të qenurit kërcënim dhe shqetësim për shoqërinë. Nëse ai po përpiqej thjesht imitonte personazhin apo të godiste dikë me shpatë, kjo mbetet akoma mister i pazbuluar. Ekziston një grup vampirësh kanibal që jetojnë në Papua në New Guinea. Ato janë të lyer me bojë të bardhë që duken si skelete. Këta janë padyshim disa nga njerëzit më të frikshëm që ekzistojnë në botë tani. Dhe kjo nuk është shaka. Ato janë vërtet vampir dhe kanibal. Një akt i tyre u dëshmua nga dy djemë vendas të cilët thanë se një nga këto persona po tërhiqte zvarr trupin e një vajze të vogël 3 vjeçare në përpyll dhe më pas i nguli dhëmbët në qafë e po i thithte gjakun. Ato thanë se edhe kur burri e kuptoi se po e shihnin, ai thjesht qeshi dhe vazhdoi të thithte gjakun e vajzës së vogël. Ai u raportua tek autoritetet dhe zyrtarët lokal dhe shpejt u arrestua. Por ky nuk është një incident i izoluar. Brenda një viti të paktën 29 persona u arrestuan për kanibalizëm në atë zonë.
Të paktën 7 persona u arrestuan pasi u akuzuan si magjistar. Madje kishte disa të dhëna në lidhje me një kult lokal që po thirrte dhe hante njerëz. Kulti kishte rreth 6000 anëtar. Kanibalizmi ishte bërë aq i shfrenuar sa papa në një Guinea kohët e fundit ju desh të rivendoste dënimin me vdekje për të trajnuar frenimin e fiseve të largta nga ushqimi me mish njerëzor. Ata pothuaj se gjithmonë i drejtohen grave të moshuarve ose fëmijëve. Këta vampir kanibal nuk janë shaka dhe mendohet se nuk do të kaloj shumë kohë para se të fillojnë sërish rastet e vrasjeve në atë zonë. Njeriu hardhuc, si shumë të tjerë për të cilët kemi folur sot, është imbuluar me modifikime të çuditshme të trupit që e bëjnë atë të duket si një hardhuc e vërtet. Ai ka një pamje vërtet tmerruese, kështu që nuk është për t'u habitur që punon si një interpretues në shfaqje të ndryshme teatrale. Ai ka prerur dhëmbët si një aligator, ka bërë tatuazhe në të gjithë trupin që e bëjnë të duket sikur është imbuluar me luspa jeshile dhe ka ndarë gjuhën. Emri i tij vërtet është Eric Sprague, i lindur në vitin 1972. Ai e kaloi jetën e tij si një profesionist në shfaqje të ndryshme, duke bërë performanca si gëlltitja e zjarrit, gëlltitja e shpatës ose shtrirja në një shtrat me gozhd. Ai madje rri varur, i kapur në grepat e mishit dhe shikuesit e ndjekin të tmerruar. Ai kohët e fundit mori njohjen nga libri Guinness i rekordeve botërore për ngritjen e peshës më të madhe nga veshët. Me sa dim, njeriu hardhuc nuk është i rrezikshëm, por akoma askush nuk dëshiron të atakojë një zvarranik në një rrugicë në mes të natës. Cili nga këta njerëz ju duk më i frikshëm? Na tregoni në komente.